Farid Dragusha për her të par po e viziton parkingun nën toksor të Fakulteti i Filologjis në Prishtinë. Vërtet, po më pëlqen shumë. A i thot se kryet shteti ka nevoj për parkingjet e tila, teksa ka folur edhe për çmimet. Çmimet mendoj që janë reale, për ato që i pothuat se janë shtraj për një vit, mendoj se është me re, me ven, për arsye se mos mu uzurpue. Me uzurpu dikush për një vjet, e tjerë që vinë nga jashtë, nuk është në regull, po të ketë vend, sa të pak për tjerë që vinë këtë për mësmejnë qytet, me ngarku qytetit. Edhe Ismail Jeshanica thot se po i pëlqen parkingu nën toksor, por jo edhe çmimet. Çmimet për rrugat tona janë pak të shtrejta, mirë po shpenzimet më e në bu. Kurse Komuna Prishtines në rastin e parkingut nën toksor, ka thënë se ka të bëj me partneritet publiko-privat, ku Komuna thot se nuk është pronare plot e parkingut. Si rjedhoj, përcaktimi tarifave të parkingut si pas tyre është bërë në bazë të çmimit të tregut dhe duke marë parasysh investimet e larta të koncesionarit në ofrimin e sigurisë e lartë dhe kushteve shumë të favorshme krahasuar me parkingjet tjera me këto çmime. Kjo komun ka bërë të ditur se parkingu nën toksor është i pari i natyre se partneritetit publiko-privat me teknologji të avancuar dhe standardet e larta urbane. Kjo është parkingu nën toksor në kryeqytet me gjithsej 600 vend parkingje, e cila synon të reduktoj dukshëm numrin e qarkullimit të veturave në kryeqytet dhe pritet të liroj hapësirat e tretuareve për qytetarët e saj. Qëllimi i këtij parkingu, sipas komunës, është të shërbejë si stacioni përkohshëm parkimi për vizitorët e zonës 1, qendra, dhe të inkurajojë ecjen në këmb dhe përdorimin e transportit publik për të mirën e ambientit dhe gjithë qytetarëve të Prishtinës.